Të nderuar shikues, kemi parashikuar gjatë javës që kjo fundjavë do të jetë më e ftohtë, konsiderueshëm, madje mund të presim edhe reshje dëbore. Nëse qëndrojmë në këto parashikime sinoptike, na e vërteton Tanja Porja në komunikimin e këtij mëngjesi. Tanja, mirëmëngjes dhe mirë se vjen. Sa ftohtë është sot e sa ftohtë do të jetë në vijim në këtë fundjavë? Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikuesve të adysin e në fakt, ashtu si që kishim parashikuar, kjo fundjavë sjell më të ftohtë. Sot është ndjerë që në orët e parë të mëngjesit një rënje më tesh me vlerat termike, ajo çfarë do të pritet për të shtunën dhe të dielën, kemi një tjetër rënje të vlerat termike, më ndjeshme kjo në orët e mëngjesit të së shtunës, më pas edhe mezita sjell një rënje më të lehtë. Presim që e shtuna të ketë temperatura deri në minus 2, pra vlerë më ullët minus 2 dhe maksimumi jo më shumë se sa 16 gradë Celsius, ndërsa vion më gjësi së dilës jetë shumë i ftohtë, pasi kemi edhe një tjetër rënje me 3 gradë të vlerë termike, që do thotë në zonat malore, kryesisht skaj verior dhe e gjithë verilindje e territorit, do të zbres në vlerë negative, në zonat të veçanta mund të citoj kryesisht kuksi dhe peshkopia, pra ska i më verilindori vëndit, pritet që të ketë temperatura minus 4 apo në zonat veçanta dhe minus 5 gjatorve të para të ditës së diel, dhe në mesdit në fakt, me gjithse do të ketë këthjelime dhe vranësira, në këto zona termometri mbetet jo më shumë se sa 3 apo 4 grad, pra kemi një 24 orë shumë të ftohtë. Për të thënë më shkurtimisht, nga mesdita e së shtunës dhe deri pas ditën e së dielës, do të jetë një periudhë kohore goxha e ftohtë. Për sa i përket rreshjeve Alba, sot kemi kthjellime në të gjithë vendin, vonë në mbrëmje vin vranësirat në veri dhe në qendër, ndërsa jugu edhe në mbrëmje dhe gjatë natës mbetet kryesisht i kthjellët. Gjatë natës dhe orët e para të ditës së shtunë kemi vranësira të shpeshta në të gjithë territorin shqiptar, presim rreshje të pakta dëbore në veri dhe zonat verilindore gjatë ditës së shtunë, ndërkohë dita e diel sjell një kthjellim gradual të kushteve të motit, pra e diela do të ketë mot të kthjellët, por edhe vranësira të shpeshta dhe jo rreshje. Rreshjet e pakta të dëborës i presim të shtunën dhe kryesisht në veri dhe në zonat verilindore, ndërsa qendra dhe jugu do të mbeten me kthjellime dhe vranësira. Edhe zonat juglindore, Korça, Pogradeci, Erseka do të jenë të ftohta, por mundësia për rreshje është shumë e vogël. Mund të ketë rreshje vetëm në skajet kufitare të juglindjes së vendit. Alba, kjo është tabloja e detajuar e motit për këtë fundjavë. Tanja, nëse termometri do të shkoj 5 gradë në zero, a do të thotë kjo se dimri erdhi zyrtarisht dhe mund të jetë shumë i ashpër? Po, Alba, në fakt ne kemi paralajmëruar dhe më herët që temperaturat kanë rënë dhe nuk ka më kthim pas, pra temperaturat që presim të fundjavë janë tipike të dimrit, të dhjetorit janarit apo edhe të shkurtit, pra janë vlera temperatura këto shumë të ulta, pasi edhe në zonat të ulta dhe bregdetare termometri zbret gjatorve të parë të ditës në 4 apo 5 gradë Celsius gjatë ditës së diel. Megjithatë kjo nuk zgjat shumë, presim një stabilizim të vlerave termike gjatë javës tjetër, por nuk presim më dhe jo vetëm ne që punojmë me parashikimet meteorologjike, por nuk mund të presim më vlerat termike të cilat të na bëjnë të ndihemi komod, pasi parashikoj sinjalet janë për një dimër të asart, me gjithatë një pjesë e mirë të Europës dhe në Amerikë, me gjithatë shumë herë të alua për të thënë që ky dimër do tjetë një dimër shumë i ashpër. Të gjitha sinjalet thonë në fakt që do jetë një dimër jo aq i butë sa dy dimrat e kaluar. Alua, dhe deri në këtë moment e vetëm ka që mund të themi për parashikimin e stinës e dimrit. Atër neve në mbetet të para përgatitemi për këtë javë konsideruar shumë të ftohtë, ne të falenderojmë ndërkohë për informacionin dhe mbërim në fund të këtij ditari.